Klinika e ginekologjisë dhe akusherisë në Spitalin Shtetëror të Shkupit është tronditur nga vdekja e hershme e gruas shqiptare 38 vjeçare nga fshati Rashqe e Shkupit. Gruaja së bashku me foshnjën 5 muajshe ka ndëruar jetë një ditë më para në rrethana të paqarta. Ajo dje u varros në fshatin Rashqe dhe pas saj la 2 vajza të vogla. Vdekja e hershme e gruas shqiptare dhe vdekja e një gruaje shtatzën në Gjevgjeli për shkak se 2 mjek kanë qenë të alkoolizuar ka ngritur reagime dhe tensione të mëdha në opinionin publik në Maqedoni. Ekspertët janë të mendimit se mjekët fajtor duhet të marrin dënimin e merituar dhe t'u merret përgjithmonë licenca e punës, për shkak të papërgjegjësisë dhe pakujdesisë ndaj pacientëve. Nga ana tjetër, Ministri i Shëndetësisë Nikola Todorov don që të ulë reagimet duke formuar komisione për të hetuar rastet tragjike ku humbën jetën 2 gra shtatzëna dhe foshnjët e tyre në Mitër. Mirpo klinika e ginekologjisë dhe akusherisë në Spitalin Shtetëror të Shkupit, në të cilën ndroi jetë një paciente e moshës 38 vjeçe shtatzën në muajin e 6, informoi dje se pacientja ka ndruar jetë nga një infeksion i rënd. Sot portali Nova, nga burimet brenda në klinikën e Shkupit, demanton deklaratën zyrtare të klinikës, duke thënë se rasti i 38 vjeçares nuk është rast i lënë pasdore, por se endjera është vizituar dhe në klinika private në të cilat ka qenë shtrirë 2 herë, por në fund për shkak të mungesës së mjeteve materiale është dashur që të nënshtrohet intervenimit kirurgjikal në klinikën shtetërore në Shkup. Sipas informacioneve të Novës, gjatë abortusit spontan ka ardhur deri tek një gjakderdhi që mjekët nuk kanë mundur ta ndalojnë dhe në momentin që të ndjerës i është dhënë anestezioni, ajo e humb vetdijen dhe ndron jetë. Për opinionin e gjerë mbetet enigmë se si gruaja shtatzën vdiq në klinikën e ginekologjisë e jo në shtëpinë e saj, nëse ka pasur ndonjë infektim të rënd. Si ka mundësi të vinë vdekje të gruas shtatzën nga një infeksion i vjetër dhe i patrajtuar, siç deklarojnë në Spitalin Klinik të Shkupit, ku e njëjta në kontinuitet është trajtuar nga spitale private të rangut të lartë. Pritet që për këtë rast të deklarohet edhe prokuroria publike. Ky është rasti i dytë brenda 2 ditëve, kur edhe në Gjevgjeli ka ndëruar jetë nëna bashkë me foshnjën gjatë lindjes. Çka ndodh me repartet e ginekologjisë në Maqedoni mbetet enigmë, pasi që janë shpeshtuar rastet e vdekjes së pacientëve gjatë lindjeve.